Do ma thuash një emër se jam shumë furioze. Cilit politikan i ke bërë blok në telefon? Blok? Blok. Si pa blok? Askund. Jo, nuk jam njeriu që bëj blok, nuk e di, domethënë. Nuk të ndodh. Nuk është se më kanë bezdisur. Ka shumë. Jo, nuk kam bërë blok askund.